Në Shqipëri. Afërsisht, në një vit të zakonshëm, gjithë buxheti i reklamave në Shqipëri është diku midis 35 dhe 40 milionë euro. Çdo gjë. Gjithë buxheti si ato që janë postera në rrugë, në media, në internet, reklama në radio, kudo, në makina. 45 milionë po e quajmë maksimum. Jo, jo, 35 dhe 40 milionë në vit, afërsisht. 35 minus, varion. Dhe supozohet që ky do jetë burimi kryesor i financimit të gjitha mediave. Tani, ky 35-40 milionë është një pjesë shumë e vogël e gjithë të ardhurave të cilat qarkullojnë mediat shqiptare në Shqipëri. Mund të jetë, nuk e di, mund të jetë një e dyta, një e treta, një e katërta, nuk jam i sigurt se asnjëherë nuk e bilancet sakta, por e vërteta është që të gjitha mediat shqiptare harxhojnë më shumë para se sa ky treg. E para. Në Shqipëri ka një dukuri të jashtëzakonshme të përhapjes së mediave në masë. Shqipëria ka numrin më të madh të mediave për popullsi. Për popullsi. Botë? Në botë. Shqipëria ka numrin. Unë të besoj 100%. Je i sigurt për këtë punë? Jam i sigurt. Ne do të them një krasim tani unë. Shqipëria ka numrin më të madh të mediave për prodhim, për njësi prodhimi. Si prodhimi? Ja ta them unë. Le të supozojmë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do kishin media informative, lajme 24 orëshe, sa çka Shqipëria në proporcion. Pra, popullsia e Shqipërisë është diku ke 2.8, ajo e Amerikës është diku ke 340 milion, GDP-ja e Amerikës është 23 trilion dollar, e Shqipërisë është diku ke 13-14 miliard dollar. Po që se do ta bënim proporcionale, atëherë Amerika duhet kishte 1200 CNN. Jo më ja. Po që të barazohet me numrin e mediave informative. Në çdo fshat CNN. 24/7, duhet kishte CNN. Ndërkohë që Amerika ka vetëm 3 rrjete informative 24 orë lajmesh, që është Fox, CNN, CNN dhe MSNBC-a. Pra, CNN edhe. Në qoftë se do merrni modelin e Shqipërisë, ta në mënyrë proporcionale ta zbatonin në Amerikë me këto ritme, sa media ka për popullsi, sa media ka për prodhim përgjithshëm, duke qenë 1200 CNN me llogaritë për afër. E kupton se ku jemi ne sot? Tani këta 1200 CNN ton në mënyrë proporcionale, me çfarë ushqehen? Ushqehen si pjesë e një modeli të ushqimit në Shqipëri. I gjithë sistemi ekonomik edhe përtej kësaj që kemi në Shqipëri është sistem tipik grabitqar, i cili vetëm mbas presë prodhon qytetari thjesht i varfra i paguan taksat. Një pastruse në një institucion shtetëror ose në një ndërmarrje paguan taksat, ose një i varfër, një punëtor. Tani këto taksa, një pjesë të këtyre e rrëmbejnë me korrupsion zyrtarët publik. Një pjesë tjetër të këtyre të parave që vijnë e rrëmbejnë përmes korrupsionit dhe favoreve biznese, të cilat marrin koncesione i rrjepin qytetarët, edhe përmes monopoleve duke afruar çmime të larta dhe cilësi të dobët. Tani, ky i varfëri shërben edhe si konsumator për koncesionarët dhe për monopolistët, shërben edhe si prodhues i taksave të cilat i merr qeveritari korruptuar dhe biznesi klientelist. Tani media thot, si do ushqehet media? Atëherë media thot do të marrë një copë, si qeveritarit korruptuar, ashtu dhe biznesi monopolist i marrë dhe unë një copë nga aparat që ata po ja marrin qytetarit. Po. Dhe ajo futet, merr dhe ajo një copë. Dhe thot më takon, thot ajo. Të takon, dhe kjo është... Sepse aji ka marrë kështu në këtë mënyrë, dhe ajo është përndarë. Pra ne kemi një sistem i cili ushqehet në grabitje në njëri tjetri. Një pjesë japin pra, tani tani, ke vënë? Qeveritarët grabit... Një pjesë japin goxha. Ka që si japin, ha? Ka dhe japin në kështu, në natyrë. Pra sistemi... Po... Sistemi është që qeveritarët grabisin paratë e taksa paguese, bizneset grabisin paratë e taksa paguese, por edhe paratë e qytetarëve përmes monopoleve, sepse inserinatorët për shembull kanë monopol, nuk kanë nevojë të bëjnë reklam. Do ti, atje do ta çosh me. Dhe pastaj dhe media bëhet pjesë e këtij cikli. Media bëhet pjesë e këtij cikli dhe grabit. Pastaj kur ky biznes bëhet biznes fitim për urs, atëherë shtohen portale të tjera. Pastaj dalin ca kriminal, të cilët ju vënë gjoba, edhe mediave kriminalët i vënë gjoba edhe biznesmenëve. Edhe këta grabisin. Pra kemi një sistem grabitçar i cili fillon dhe grabit çfarë grabit? Ato pak pasuri që prodhohet me punën dhe djersën e njerëzve të thjeshtë. Po të shikosh strukturën ekonomike të Shqipërisë, thellësisht strukturë ekonomike grabitçare. Nuk prodhohet, nuk ka inovacion, nuk ka krijim, nuk ka vlerë të shtuar. Ka tregti dhe konsumim të burimeve publike, që janë ose taksat, burimet financiare ose burimet natyrore. Deti, mineralet, pyjet, lumenjë, grabiten dhe grabiten taksat publike. Dhe sa më madh jetë media. Dhe gjithë ky sistem është një sistem grabitçar, kështu që ne po kapemi tek media. Dhe sa më madh jetë media thua. Pjesë e një sistemi grabitçar. Aq më rrezikuar është. Dhe që kërkon copën të madhe, a? Patjetër. E ke vënë mërtir? Kërkon copën të madhe sa më madhe. Le pastaj kur harxojnë dhe vetë këta pronarët se jamin, harxojnë dhe vetë këta shumë. Merrish më madh pastaj se janë pagat plus harxhet. Pra kemi një sistem thellësisht të ndërtuar për të grabitur për të vënë gjobra. Pra në qoftë se në momentin e po themi që këta pronarët e mediave
janë fajtor, mund t'i quajnë fajtor, në fakt janë pjesë e një sistemi i cili funksionon në çdo hall si sistem grabitqar. Në çdo hall funksionon me rutinë. Shiko, absolutisht sistem grabitqar. Shikoni strukturën ekonomike. Po shikosh për shembull 100 kompani me tarë më të mëdha janë në Shqipëri, 100 kompani. Ëh. Të paktën para 3 vjetësh nuk e di si është sot, por nuk besoj kanë ndryshuar shumë. Nga 100 kompani, vetëm 8 kompani janë kompani prodhuese. Dhe ndërkohë, 60 kompani tregtare, koncesione, shërbimesh, ndërtimi, prit. Dhe 60% e tyre varen ose nga para publike ose nga privilegje publike siç janë le ndërtimi, koncesione, le karburanti, le minerare etj etj. Pra nuk jetojnë dot pa shtetin. Duhet të themi që media është në funksion të politikës. Absolutisht, media është një hall e përshtatshme në pjesë të sistemit grabitqar, pjesë e sistemit grabitqar. Media ka një rol të rëndësishëm që i shërben politikës. Çfarë bën pasaj? Media shërben politikës. Kur politika grabit taksa paguesin qytetarin, media nuk flet, sepse ajo do grabisë pjesën e saj. Sepse intereson. Pastaj këtu që të mos flasë, duhet ta mbulojë atë pjesë, duke e ditur që është palme të. Ktu i dhe NGO-t pasaj që marrin para për të luftuar korrupsionin. NGO-t janë. Po ato të paktën rrëmbejnë parat e taksapaguesve tuaj, dhe ato jetojnë për këtë gjë dhe kemi një, pra kemi një shoqëri e cila përgjithsisht është vërtet ka një model parazitar dhe grabitqar, jo një model të prodhimit dhe të krijimit. Shoqëritë e sipërpara kur konkurenca çon në përmirësimin teknologjik dhe në vlerën e shtuar. Kurse ne nuk prodhojmë, nuk ecim përpara. Ne parazitojmë dhe grabitqar. Është tamam si një grabitqar që rrit zëpusin dhe po i kaloj gjau atje, e grabit dhe mbaron. Domethënë, gjitha kjo është se çapo kjo shkatron edhe tregun e medieve. Domethënë, duke qenë se një pjesë e mirë, jo një pjesë, pjesa më e madhe e medieve jeton në këtë mënyrë, ti e ke të pamundur që ti të jetosh me punë të ndershme, domethënë sepse ti ku do i gjesh parat për të fituar tamam. Dhe kjo është njësoj si çështja e pastrimit parave. Kur ti fut parat pjesët në treg, ti shkatron biznese të cilat bëjnë biznes të ndershëm, domethënë. Sepse paraja pjesët konkuron shkatron tregun, shkatron tregun. Dhe kjo do thotë që në përgjithësi tregu i medias në Shqipëri është informal. Është informal. Ne dim, gjithë thonë që çdo media përgjithësi del me humbje. Kush e ngre zërin, ore, pse nuk shihen financa, pse nuk bëhet transparencë me gjitha. E para dyta, pse nuk bëhet një ligj i cili e shmang pikërisht përdorimin e medias si instrument në duart e dikujt për ta përdorur si armë apo për të goditur ku diun qoftë rivalet apo qoftë për të vendosur gjë. Por domethënë këtu është e gjithë sistemi është një tër dhe vepron si qenie unike, po sigurisht. Sistemi gabitqar. Pra ka një është sistem i cili përdor informalitetin si të vetmin mënyrë për të funksionuar dhe kjo është vendos komplet formalitetin, pra domethën biznesin formal në është si puna e qeverisë, shteti i kapur është mang, pra shteti realisht nuk ekziston, nuk është ministri ai që ka është aty në zyrë, është ai i cili bën pazarin dhe ai ku diun ai që bën ato sekseri domethën. Dhe ky lloj sekserizimi i shoqërisë është në çdo sektor. Ky sistem sekserizimi. Në ajo që në media, në sistem grabitqar pasaj është ndërmjetësi. Ai që kap gjahun etj. Për shembull, nuk është çudi që pothuajse të gjitha mediat e mëdha në Shqipëri kanë nga mbrapa ndërtues. Është një nga sistemet më informale, aty përzihet paraja korrupsionit. Dhe pastaj dalim paraja. Se përdoret kjo gjuha dhunës që e përmendin nitani më parë, domethënë shpeshherë po të shohësh edhe portale dhe ta servirin lajmin në mënyrë atill që të rreqin turmat që të shajnë dhe të ofendojnë. Kjo është mënyrë gjobvëni. Domethënë, nëse ti thua një mendim, ke një mendim tënd, mirë keq ashtu e ke ti. Dhe një media ta servir ty mendimin në atë mënyrë që ai të provokojë turmat që të shajnë. Kjo përdoret për të sulmuar, për të mbyllur gojën, sepse e gjithë kjo pastaj duhet të kontrollohet, pra të mbahet në kontroll. Ky sistem që të mbijetoj, duhet të kontrollojë fjalën, duhet të kontrollojë fjalën e lirë. Fundo do të ndërrinë. Dhe fundi fare është po çikosh për shembull se ka edhe 20 njerëz që kemi folur tek media, vetëm sekond. Janë profilet anonime, të cilat gjithashtu vënë gjoba. Në rrjetet sociale ka profile anonime që vënë gjoba, sulmojnë. Pra ky model pastaj vjen edhe tek qytetari. Befas në media futet në këtë sistem grabitqar futet edhe qytetari, i cili hap një profil falso dhe fillon të shan dhe vë gjoba. Dhe po qëse krijon ndjekës 10.000, 20.000, 30.000, pastaj i vë gjoba. Pastaj vë gjoba tamam. Kështu që edhe qytetari bëhet media grabitqare për gjoba. Ne kemi një sistem që gjoba që bëjnë meme të organizuar, domthonë për qëllim të njëjtë apo të tjetrit, për hesapet lloj ose ke politikanë cilët i përdorin portalet për sulmuar rivalin e tij. Jep ai kaq lekë atij, thotë mi bjerë çka ti, ma masakro dhe ai ja fut shpifa aty. Dhe kjo ne kemi provë qartë. Kjo Yli, disha po e bën një hale të madhe këtë vend. Dhe domthonë këtu pastaj këtu gjithandaj kundërbon era dhe këtu domthonë s'di ku të rrish, domthonë sepse s'ke ku e thua ti domthonë fjalë, edhe kur e thua të mbyt
të mbyt zhurma e, ku diun, të vretë kjo lloj sistemi. Kjo është rrezikshme, një shoqëri që shkon këtu ka shumë vështirë të dalë sepse institucionet janë jo funksionale, institucioni nuk bën punë, do ti vendos këtë duash në ministri apo në drejtori apo ai nuk bën dot punë sepse rrjeti është ja tillë që nuk e lufton dot. Kjo ndo pasaj një të prerë me shpatë, nuk e di, është i përgjithshëm, nuk ka në botë mendjat që tjetë në mënyrë, le themi, teorike, totalisht e pavarë. Murdoku është sot perandori i gjysmës së medjave të botës. Me gjitha të, nuk ka me dhe panëshën, po të pavarë u ka, sa i nuk është i varu me dhe kusha, ishë i panëshën, ndoshta po. Po i pavarur, pavarësia, jetojnë me burimet e tyre financiare. Së shfar i panëshëm, janë njerës që media nuk jetë anëshme, por ato janë pavarur se nuk jetë me burimet e veta, falimentojnë, po që se nuk nxjerrin të ardhurat. I kest edhe në shtetë të bashkuara dihet ku godet CNN-i, ku godet New York Times-i, të pozicionuar... Ka shëzurë e fanat e i, ma jesh anëshme, me to e rëgjike. Por, ka një...